Një nga firmatarët e marrëveshjes së Rambouillet, Christopher Hill, kërkon që të bëhet shumë kujdes kur bëhet fjalë për ndryshimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Madje i thekson se zgjidhjet e shpejta zakonisht sjellin shumë probleme. Ndonjëherë ka ndryshime mes dy vendeve dhe njerëzit mendojnë se ndryshimi i kufive mund ta zgjidhë. Zakonisht këto diferenca janë të thella dhe besoj se është shumë e rëndësishme të kemi një këndvështrim të plot, se cilat janë këto ndryshime përpara se dikush të vijë dhe të thotë se kjo është një zgjidhje e shpejtë, por edhe mund të shkaktojë më shumë probleme. Pra për ta përmbledhur, unë nuk jam kundër, por mendoj se duhet të jemi shumë të kujdesshëm në këtë çështje. Në samitin e paqes për Europën Juglindore 2019, ku i pranishëm ishte edhe ish presidenti Alfred Mojsiu, u fol për krizën politike në Shqipëri, për të cilën Mojsiu shprehet se zgjidhja duhet të vinë nga politikanët e vendit. Shqipërinë do ta bëjmë ne shqiptarët. Miqtë tanë, sigurisht da kanë ndihmuar dhe do na ndihmojnë. Po jemi ne ata që duhet bëjmë punën kryesore. Dhe mos presim të gjërat tona në e zgjidhin e tjerët, sepse kjo nuk është e drejtë e nuk është e mundur dhe praktikisht kështu ka ndodhur. Në radhë parë, unë mendoj që politikanët tanë duhet, siç e thashë pak më parë, të mendojnë më pak për veten, të mendojnë më shumë për popullin. Në lidhje me procedurat për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, Mojsiu vlerëson çdo proces i cili kalon përmes rrugës kushtetuese.